Kjo pamje e qendrës e vushtrisë pritet të ndrojë shumë shpejt. Brënda kësa jave, Kompania Kosovare për distribuim e furnizim e energji elektrike do të njësë punimet për zhvendosjen e rjetit elektrik dhe ati të komunikimit në tubacione në toksore. Tane më veshim fazën finalin, bashkune me kecin, me organet e kecit, gjithësish me menajgmentin, tu i pas parasysh që kim dalet sajrën vizita, që të bon edhe dalet, kaseta dalet, cilat do të dislokohen shtyllat elektrike në sheshën e qytetit. I kontaktuar për mes telefonit zëdhënësi i Kecë, Viktor Buzhala tha se projekti i përbashkët i Kecit dhe komunës e Vushtris po bëhet që të ofrohen shërbime më të mira, të rritet siguria, si dhe të evitohet pamja kaotike e kablove. Furnizimit me rrymë për mes i rjetit në toksor ju gëzuan edhe qytetarët. Çdo konikje drunet tanë dhe këto shtyllat e këto telat por, është më mirë. Me modernizimin e rjetit do të evitohen edhe të lashe tjera. Dia pa dia kështë është hajshar zërëtë në aut, një më këpup, bë naj da në mirë, naj në janaj. Por për dikë, kjo është dashtë të bëhet kur është ndërtuar sheshi, i cili edhe ashtu kishte marrë shumë kohë për të bërë. Do të është atër më rregulluar, më të më prish, më të shpresh, se desh, prish, tamën e hidisin këtu, apë edhe s'ka ndodhë, apë do të më prish. E nisje në punimev në këtë kohë, po e kundërshtojnë pronaret e bizneseve. Sigurisht që na dëmton, më mirë më lënë ka vjeshta dikur, kur kryet sezona, jo dash pas kur fillon sezona. Por në komunë kanë bërë me dije se gjatë sezonës e verës pritet të bëhet vetëm dislokimi i kablove në rrugë tjera e jo në shesh, ku edhe këto biznese e kanë të përqendruar veprimtarinë e tyre.